Hallé från Jutiransi. Hallé från Hallé. Atere. Du har läkat sot Shqipria, ni kryeministriade, ni bashkia. Opozita ka zhvilluar protestën e 26 para bashkisë së Tiranës, duke kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj si përgjegjës për aferën e inceneratorëve dhe dosjen korruptive 5D. Përfaqësuesit e opozitës akuzuan strukturën e posaçme antikorrupsion se po amniston kryetarin e bashkisë së Tiranës, madje duke hedhur dyshime se disa nga prokurorët e SPAK shantazhohen nga Erjon Veliaj. Personi përgjegjës në fakt është Rama, që ka ndruar destinacion e truallit të kompleksi Partizani, por në arrest mbahet Berisha. Ky është paradoksi më i madh. Dhe këto janë ndërkombëtarët që i lavdrojnë këto prokurorët e SPAK-ut, që bëjnë këto akte të turpshme. Që në të njëjtën kohë këta prokuror janë peng. A mos vallë ju prokuror të SPAK-ut, ju mban peng Erjon Veliaj me dosjen e prokurorit Vlorës, se në atë dosje dalin emra gjyqtarësh, emra prokurorësh, dalin emra ministrash, ish-ministrash, të përfshirë kryeput në krim të organizuar, trafik droge dhe korrupsion. Ne do t'i prim kësaj betaje me çdo çmim. Erjon Veliaj do t'i ikë nga ky institucion që e gabiti me vota të vjedhura, që e gabiti me kriminal, që e gabiti me banda. Dhe pasi të mbarojnë me hesapet me këtë ajdut, pak metra më tutje do t'japim dëshkimin edhe padronit të tij, Edi Ramës. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike deklaruan se SPAK nën urdhra politike po mbanën në arrest shtëpi e liderin e opozitës Sali Berisha mbi bazën e një dosje të falsifikuar pa prova dhe fakte. Ndërkohë që nuk kanë guxim të hetojnë dhe të vënë para drejtësisë kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj. Da i bëj thirrje edhe SPAK-ut të hapi syt, të shohë shtat katet pa leje dhe jo të merret me liderin e opozitës pa fakte dhe pa akuzë. Ta mbaj për 9 muaj shtashmë në arrest, por të merret me kriminalet e vërtet që ndodhen në këtë godin. Dhe në kulmin e të gjitha këtyra aferave korruptive, këtu hetohet opozita, këtu në gjyshkon opozita, këtu në masa arresti ka opozita. Ka koha që neret nga filloj veprimi, akti nga duhet, duhen jo fjalime opozitare, duhen akte opozitare. Ku është SPAK-u? Ku është jo drejtësia e re? Prandaj, sot koha i dha të drejtë Sali Berishës. Koha na dha të drejtë gjithve ne, se kjo nuk është reformë për drejtësinë. Kjo është reformë kundra Shqipërisë. Kjo është reformë kundra opozitës shqiptare. Të mërkurën e ardhshme në orën 11, Partia Demokratike do të protestoj sërish para bashkisë të Tiranës, duke paraemëruar intensifikimin e aksionit opozitar.